Me shumë interes sigurisht e ndjekim problematikën e shtetësisë, për fat të keq, ja shifrat po dalin, u than edhe nga vetë kryeministri që janë shumë të larta, 20.000 qytetarë të cilët janë të bllokuar në sirtaret e Agjencionit për Siguri Kombëtare dhe shumë të tjerë të cilët më vonë kanë bërë kërkesat. Unë e kam thënë publikisht dhe po e them, po e përsëris edhe një herë tjetër. Agjencioni për Siguri Nacionale nuk është në asnjë moment kompetent për të shqirtuar ata persona të cilët kërkojnë shtetësi në bazë të dispozitës kalimtare. Ajo dispozitë është shumë e qartë. Ajo thotë që të gjithë personat të cilat kanë jetuar në territorin e Republikës së Maqedonisë para 8 shtatorit të vitit 1991 mund të marrin shtetësi vetëm me njërin nga dokumentet nga lista prej 16 dokumenteve të paraqitura. Paralajmëruat si opozitë bllokim të mundshëm të kuvendit përsëri për këtë problem, a e shqetësoni? Ashtu sikurse prej fazës së propozimit ligjit për shtetësinë, që i kemi ndjekur të gjitha hapat dhe kemi vepruar konform momentit dhe situatave që janë krijuar, edhe pas miratimit të këndej, po ndjekim me vigjilencë dhe do veprojmë konform situatave që do krijohen. Ne gjithmonë kemi qenë në anën e argumentit të fjalës, mendojmë se fjale duhet jetë mjaftueshme si argument për të bindur gjitha ta palë të cilët pengojnë në një farforme marje në shtetësis, me gjitha të në momentin që do të shohim që fjale asështë mjaftueshme, do veprojmë ashtu si që do të kërkoj momenti. Faleminderit.